Skema ushqimeve E është më e di ti që frikshme. më shumë njerëz vdesin nga kanceri i shkaktuar nga flori i pastës dhëme i kolinozit se sa nga shkaqe tjera? Si si? Më shumë ka raste kanceri. Po bën kërdin kanceri i shkaktuar nga flori i kolinozit. Po sa fillova me la dhomën, me këto kohë kam filluar me la dhomën. Si, Jo, si lanë pastaj- dhomën, po kam mënyra me tjera çfarë për ti të larë la- Me dhomën. çfarë ti la? Po me sodë buke. Me krip, me ujë, me krip deti. Ka, ka mënyra Me ndryshme. sodë dhe me Po, krip deti. Më mirë me këta se sa me Më kolinoz. mirë, Po më domethënë. mirë, shumë më mirë. Qa kanceri kri- shkakton dhe kjo me E kolinoz? para njëra ajo kap ë, gjendrën pineale ai flori. Edhe të bën skllav, se këta nuk duan njerëz që mendojnë dhe njerëz të fuqishëm që i kundërshtojnë. Këta duan dele, skllevër. Ajo kap ë, kap ë, gjendrën pineale, e cila të bllokon, të bën skllav, të bën të bindur, të nënshtruar, të mos kthesh dot fjalë, të bësh çfarë duan ata, çfarë thonë ata. Nga kolinozi. Kolinozi. Nga informacionet që un kam, më shumë raste.